Përshëndetje miqtë e mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Sot do të marrim disa mesazhe të ëngjëjve. Ç'na thonë ëngjëjt për ditën e sotme? Për lexime personale, më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Ç'na thonë ëngjëjt për ditën e sotme? Je gati, thotë. Je gati. Rimendohu. Sepse, si sot një vit, ju do të gjeni një kompromis, do të gjeni një kompromis, mos u preokuponi shumë, thotë, për atë problem që keni, kërkoni një shenjë, Dhe në muajt e ardhshëm, në muajt e ardhshëm, ju do të keni një mundësi për të ndryshuar cambiamenti felici, për të ndryshuar shumë gjëra të lumtura në jetën tuaj. Pra do të vijnë ndryshime të lumtura në jetën tuaj. Shumë faleminderit miqtë e mi.